objekt i sharrimit të gjitha ligjeve. Unë pun vjen keq me thonë, po këto barën kryesore mbajnë departamentet e ministrive. Nuk po koncentrojnë ata djem, ato vajzat. Nuk po koncentrojnë, nuk po din. Ne, nuk po koncentrojnë. Një ditë mundesh pas me qenë i koncentrum, po nesër me ndomos do shpërish të mundet me juar. Mirë e lekojante, po. Nuk po koncentrojnë. Ku të hartohen ligjet, duhet me bërë një komparacion. Se ndryshe nuk mund të hartosh një ligj. Komparacioni duhet me qenë. Dhe më ju përshtat në orme son, ambientit këtu, se për ndryshe ligjet, të cilat nuk i përshtatën ambientit, nuk mund të zbatohen. Nëse s'më zbatohen, efekti tyre është nul. Nëse mundem të ndërlidhem se pak më herët i përmende president që i ka rrëzu vendimi gjykatës kushtetuese, edhe një president nuk e ka përfundu mandatin, dhe që vetëm Atifete Fete Jahjoga, deri tash e ka përfundu mandatin, ndërsa e rrezikoi edhe Vjosa Osmani, kur pat një iniciativë të PDK-s për mos dekretimin e kryeprokurorit të shtetit, për me dërgun kushtetuese në këtë se e ka shkel ose jo kushtetuten. Ka sa marrë rrezik është me drastin e Valdete Dagës në KQZ, por nuk ka shku hiç në gjykatë ajo. Nuk ka shku në gjykatë, po, mirë po rasti që ishte më i freskët ishte që nuk i dha votat LDK-ja për me e çu në gjykatë kushtetuese dhe mbeti pa u sqaru deri në fund, ndërkohë që është evidentuar në raportin e progresit kjo. Po, po, saktë. Prandaj kjo vendimet e gjykatës kushtetuese automatizëm ja këtu, më fal, dhe më thon, na kem pak problem me rrezonin e mendimit. Rrezoni i mendimit, koncepteve duhet më qenë shtetëror. A di që thonë burr shteti? Atë kuptimin burr shteti. Nuk është, nuk më thon me mashkull, po mundet më kon, për shembull, edhe femër për burr shteti. Do të thon rrezoni shtetëror. Me rezonu partijakisht në to për këtë çështje nuk shkon, sepse ne jemi të ndërtuar në shtet juridik. Këto të lashe që i kemë, jemi të mundu me ndërtu një shtet juridik i cili plotësohet me gjithë mekanizma ndërkëmtarë. Për momentin, në asë një mekanizm ndërkëmtarë nuk jemë. Ta shë bërë kërkesa për Interpol. Nuk jemë shkilë të Evropës. Në shkoj Interpol i sot e ka pranu Palaun, Palau u pranu sot në Vjenë, Asamblea Përgjithshme e Interpolit, Palau është antori i Interpolit. 196, 195, 196 i Interpolit. Kosova është minimum edhe një vjetë pret. Nga kërkesa është bërë tash, po do të thotë na duhet më fund ta mekanizmën për plëcu shteti, më bo shtet juridik, shtet ligjor, pa këta mekanizme është shumë problem, se tipet për shtypja si percepcion se jem të izoluar, dhe më thonë në atë kuptimin e futjes në për këto mekanizme ndërgumtarë, nuk jenë këshilë të Evropës, nuk jenë në Interpol, nuk jenë në SB, nuk jenë, dhe më thonë, në UNESCO, për shumë, bashkësi evropianë nuk pak vështirë, dhe më thonë, standardat jenë të rona, nuk jenë në KB, kështë më radhë, e cila, dhe më thonë, ende nuk jenë shteti plëcuar. Nëse jemi ka flasim për një vendim që po thue e ka rujt sistemin e ekonomisë tregut lirë në këtë vend, a mundet me u saktësu me u kuantifiku cilat janë pasojat. Për shkak se u tha dhe më herët, gjykata kushtetuese nuk i pret veç lëndë partive, kryesisht merret me ankesat individuale.